Erisi ka fillu me na bo pak zhurm, themi, kështu para ndërtesës së qeverisë, por ai do të na tregoj më shumë se për çfarë bëhet fjalë. Mirëmëngjes Eris, mirë se na erdhe. Mirëmëngjes edhe për juve dhe për këta ata që ju ndjekin emisionin tuaj. Si jeni fillimisht? Është shumë. E fillu shumë mirë. Po? E fillu Erisi me bo zhurm. Para kuvendit faktikisht, po edhe kuvendi edhe qeveria në çat. Shqyrë që i kemi gatë. E marrë mesajën në gjithë. Okay. Unë jam mirë, është dashë më kohën të tërkunë sot. është dashë më kohën para kuvendit të Kosovës. Unë e kam vendosë tendën me 31 janarë për të kërku sigurim shëndetësor dhe jetësor për policët e Kosovës. Edhe kam gjetë një formë, mund me të ngëllu ekstreme, mirë po e kam pasi rrugën e vetme që me evnu këtë temë në diskutimi edhe njëherë para kuvendit, para deputetëve tanë që e kam për detyrë me zhitë këtë problem. Okay. Pra kam vendosë me hinë grevurie. Mos me konsumu asgjë përveç ujit, edhe me qëndru ditë e natë në një tendë. Tenda ka qenë verore, sepse s'kemi pas mundësi financiare si organizatë i qeveritare me, okay. me pagu tendë që shkam për te i bugjetit të unë. Edhe, mesajë i ka qenë, unë të qëndroj aty, do t'i bëhem vat në vesh ose hal në sy, varë të keqë shemer deputetin fjallë, edhe dhe sa të zhidhët kjo problem, i cili është problem që 15 vite po bëhen me 17 shkurë që e kemi shpall pavarësinë. Po. Është e vetmja polici në botë, Aurorë, e vetmja. Nuk janë 3, 4, është vetëm një polici në botë, që i bjanë është diçka jo normale, edhe statistikisht nëse e shohim. Lere që unë kam punu 50 polici edhe diqysh me qa përbalën polici zë ditë në rrugë. Edhe jim të i po, zakonisht për shembull kur po ka raste kur po janë të rrezikum në dhe shtri integritetin teritorial në kretë teritorin e Republikës, pa dalim rajonit. Ata e krymë punën perfekt, kanë rëzik shmëri, nuk kanë kona asë njerë, ju ta kënë me ligjë me pas sigurim shëndetësorë. Nuk ka pas vëllën e detash, duhet me i me vapru si lutje, unë pilus, e pasaj si kërkes, pasaj të shojmë ku po derë kjo, kjo që është tje. Kërësoja, qëllimi është për me u siguru sigurim shëndetësorë për policët e Kosovës. Ta, Eris, ju keni qenë, keni punu brenda në polici, a është kjo problemi kryesor brenda këti institucione? Fatkeqësisht jo. Shumë, pa thamë fatkeqësisht, jo edhe përmem në dina kesh kur janë nisi flasë me temat vrarë, se dhe mos mëngjes, ku njerëzve sa janë zhu edhe po përnëra me folë sa ma kotë. Në stacionin e policisë ku kam punuën, në Vranjes, 5 vite, në kodërën e trimave, masakësisht, aje stacion është mbyllë, për shkak të kushteve te për traunat të punës, edhe është shpallë si ata e kanë konstatu që kancerogen për policë që kanë punu aty, kanë da rezultu disa me kancera dhe është mbyllë, është ndrur lokacioni. Në stacionin nr. 4, është mbyllë përshka kushteve mizeri që kanë pas, kanë dalë me një hotel që ka qenë hotel me kushte shumë të mira dhe me bo me shku sëtë. Unë e kesh para dhe ditë një aksident dhe pata, janë kushte ftoft, aspak optimale për punë. E jem të folë për Prishtinën tonë, krye qytetin tonë, mos të him anash... Në komuna tjera. Komuna tjera. Pra, atje po e lam anash këto. Pagat e policëve. Unë në 2006, e kom lëmë para 2014, për një shkurtit, në 2012 kom him polici, me 4 korek, 2017 kom ofru dorëheqjen vullnetare, pare vëkushme. Se, a na tregoni cila ka qenë arsyeja që ju nuk jeni sot më polici? E kom pa, fatkesisht që qysh janë renet, pra e kom pa qysh, ka përshkon puna policisë, dhe e kom pa si alternativë që është momenti me u të rekë, sepse nuk muna ma vonë. I kom pa policisë e ma parëshëm qysh nuk kanë mujtë me u të rekë për një profesionit tilë, se punat ngrej është, punë që të përmbush. Po në nën tjetër të lenë edhe vjerë. Nuk je që je aftë me aftësi tjera për të rekë punës edhe... Ka kalu tash 6 vjetë, prej se kam leon policinë, që ka qenë është një ta rogë si atëherë, e jem të vedishëm për inflacionin, për hiperinflacionin që është të ardhë, që është, që ka murit edhe ma shumë, nuk është bazë gjë. Pra, policët detyrohen, që problemi tjetër, të punojnë punë ekstra, sekundare, pra është njësi speciale, mund me të qenë njësi elitë speciale, ka trajnime të jashtë zakonshme, është i përgatitur për çfarë do lloj rreziku, edhe ai shkon në rrugë me një pikë për me marrë një parë ekstra, për me ia rritë meqenien familjes vetë. Është një problem që i zhdashme u zgjidh me ligjin për pagat, për koeficiente që siç po duket po e rrit pak rrogën për policë, mirë po me heqjen e rrezikshmërisë që është mora vesh,
Po, kemi me bisedu po, për pjesën po. E koeficientit pas disa pytjeve, t'jemi pak tek pjesa po. Kyqe. Sa është e fështir, do më thonë, tu e pas parasy që jeni largu prej policis, me kon zo i të gjithë atyre kolegve që i ke pas? A keni dëgju një polic që jep intervjis për problemet e policis? Asnjëherë. Është ndaluar për polis. Ata që e përfaqësojnë në media policin, duhet ka përsinje për disa filtra edhe të flasin veç atë që ka ju lejohet. Pra nuk kanë drejt të shprejnë bindje tyre. Unë sot jam i lirë. A penalizohesh diçka apo jo? Unë jam i lirë. Unë sot jam totalisht i shputur për policisë dhe unë ndihem ende në lloj polici, mirë po jam i lirë prej obligimeve që më derivojnë prej kontratës. Edhe tash me qenë se e kum ndërmarrë që të grevën e uris, e kum pa që është përshafuja zakonisht mirë prej ish kolegëve të mi, që tash i kam shok edhe miq, kanon kam përshëndet shumë datë ditë. Edhe e kum pa që një lloj ngushëllimi për ta, plot me cinizëm thëshën e rres, nuk i nevojë me ndërmarrë kësi aksioni se na i kemi kushtet super. E kemi rrugat ka 3000 euro, kemi thë ke çast shumë të pas drejt, atë ke sa jetona rënu dhe ke më shumë. Ata thëshën me cinizëm këto, mirë po është me vërtetë shqetësuese. Auror policit e hymja e parë, ai me një pasqyrë e kontrollon veturën e secilit deputet për mos shkonte një bombë në të ose mos shkonte një mjet rrezikshëm. Pastaj ka policë të hyrja kuvendit që e ruaj vazhdimisht perimetrin e sigurisë të jashtëm edhe sigurinë e brendshme. Policë janë kudo për me ofru siguri. Janë pra ata që rrezatojnë siguri, por janë të pasigurt me sigurinë shëndetësore dhe jetësore. Por me tregu sa këni problem, qysh është e rëndë. Pra, Fidan Kurtalani është plagos në kryer detyrës në 2016. Ka qenë i sulmuar prej një subjekti i cili është neutralizuar prej kolegëve vet, i cili ka shtuar jetën Arbnori, Fidanit, edhe ka qenë lajm i madh atko. Fidani është dashur me pagu edhe 2 euro që në ambullon për shërbime, pra, në atë gjendje, në atë stres, në atë ngarkesë, edhe 2 euro dashur me pagu për shërbime mjekësore në ambullon. Po ata ta bojnë ambullon një pytje, a ki ndë një dokument që të lirën ty prej pagesës, nëse je student lirosh. Ose ndo një kartele veteranit. Pikërisht, po Fidani që është plagos dhe tyrë, o dosh me pagu edhe, a nuk e bën malat pare, a e jep shtetet vetë, mirë po të retmani është pytje. Gëgja e fështirë, kur ndo shta e këshyrë me një në nënë. Kjo nuk ishtë dosh me u lënë, sepse ka pas bugjet të ndarë prej sindikatës policisë për policë që janë lëndun dhe tyrë. Po nuk ishtë dosh me u lënë në vullnet sindikatës. Ma djep, një informatë që e mora prej sindikatës, ke që prej shtatorit më nuk eksiston sindikata, sepse s'ka bugjet, me vendim është shfuqizuan të arsia e sindikatës, dhe do të privohen polist edhe prej këti tretmani që ka qenë prej vullnetit të mirë. Gjërat nuk duhet lejon vullnetit të mirë për me u funksionu, për duhet më regullu për mes ligjeve, për mes regulloreve. Konkretisht, unë e thash, këm bimë 12 në polici, prej që 10 vite, jam bo dje me një shkurt, 10 vite prej se 11 vite në fakt, nuk e kam pas një mundësit vetë me polist prej gjeratës tem, e mas, unë kam qene para prej polisit të ri, që kanë hi si gjerat. As një drejt gradimi. Pra, për të fitu drejtën e gradimit, të dush të kalosh 5 vite përvoj pune në polisi pa bas një shkelje disiplinore. Pra, të ushtëru është vazhdimisht. Ti ki pun me lëlloj palje, mërë më thua në ku, dikush të ahuf drejtën e gradimit, ti dush më rruj. Vazhdimisht, me e prit 5 vite që në më tarë mundësia me u bo një rështerë që besëm nuk lunë kur gjënë në beneficione të pagjesës, mirë po është një lëj, të pak të një lëj ngritje, motiv për punë ekstra, nuk e kam pas asë drejtë elementare. Kjo është dashë më regullu me legjë, nuk është dashë me ulanë në vullnet të dikuj që është në kryet policisë, e cili ka mujtë me pas një lëj konkurence ose se të zëtë janë. Besëm që policë të ri janë shumë zëtë. Shumë e vërtetë. Janë të orë gjenerata që janë të orë shumë atë mirë. Ka pas leverdi, në kohën temë kanë apliku 16.000 veta për 350 venat punës. Ka ra numrit drastikisht i aplikimeve, sepse rruga kam jetë jo është se për dikon që është kuadrë. Pra e shojmë policinë ma shumë si trampolin prej sektorit privat, kur nuk ka siguri, janë kushtet edhe më të këshia. Për dishka ma të sigurt. Po, edhe prap është trampolin, pra edhe policia është si mjetë për me ka përsi dikon tjetër, e që është mërgimi, si fenomen që përna shqetson. Fatë këtë sesht. Eris, a na të regojnë gjithë në gjarjen, ju vendosët të hini në grev urije, keni vendosë të indën para kuvendit të Kosovës.
doli inspektoriati, e largoj tindën, a na tregojnë si rrjedhi ngjarja? Unë e kam paralajmëruar para 100 orë në policinë e Kosovës, me leç për të bimë publike, thotë që duhet 72 orë më herët të lajmërohet greva në fjalë. Edhe kam lajmëruar, edhe kam prit prej tyre një përgjigje nëse nuk më aprovohet. Shkruan me leç që brenda 48 ore më dhan përgjigje policia që nuk i drejtë, rreth sepse te ke shkelë qëto ose nuk e ke bërë qëto ose e ke qëtim keq. Okay. Policia nuk më ka dhanë këtë jo konfirmim. Pra, nuk kupton që un ka pasur me procedurë matutje. E kam vendosur tendën, kam paguar para për atend, edhe kam paguar dëmin i dot, edhe më marr vesh me ta edhe ekstra me paguar nëse vazhdon tutje edhe ekstra. E kam vendosur tendën, e kam marr pllakatën, e kam thirr mediat për prononcim, e kam bërë prononcimin, erdhën inspektorati bashkë atë moment. Edhe më thanë që duhet me larguar sepse nuk ke të drejtë. Ta mbosh tendën. Në fakt, për më qenë korrekt, mu më dhanë ata rështeri që ka aty, më tha që e res prej operatives, më më thonjë në dushme largu tendën, sepse s'ki leje. Unë shkova me vrapë në komunë, për me taku kërë inspektorin. Mi thonë, mos më lenë, teren të hapën. Po nuk pa ta mundësi më taku me ta. Kur erdha i pashtë ata inspektorët e njëjë, thanë, e res tash në ardhë thirja neve. Pra, masi dola për zyrës tyre, ju ardhë thirja që dushme e këtë tendën. Okej, spohim teorive konspirative. E respektojnë plot një ligjin. Unë i kom njoftu komunën me shkres, i kom njoftu se cilin deputet për grevën fjall. Askush nuk ka reagu, nuk... Ai, reagimet i deputetve janë pritë që nuk kthehen. Edhe komuna ka qenë njoftu me... E bona kërkesën gati, kesh dje me e dërzu kërkesën fjall, nuk e takova kryu inspektorin. Sepse ai po përnej ke me palë prej 10 dëndumet, sot duna, si ta kryu emisionin me shku direkt, me taku, sepse une nuk është ideja vishë formalitet me dërzu në recepcion edhe me shku në shpe me prit 2-3 java për botë. Une po du më janis me në rënë. Qëta është po du më janis? Edhe une ku me shku me full me ta si vlohën rënë parë, si është të e përfacu interesin e publikut a i në atë pozicion. Edhe me tregu që kjo ka usë për botë për poliston, për sigurin e ti në rënë parë. Polis të e ofrojnë sigurin edhe të ti, edhe të deputetve, edhe të neve, edhe të e... Edhe... Piti du me morë miratimin të pakten aty për aty. Me në rëmë vazhdoj me, është shumë e thjeshtë, i kam ujin në banes që e kom bërë, i kam këtë logistikët, i kam gati që e kom badit me robat ftohtit, me tendën e thiri prapat zotnin që e kom pagu dhe me katër me shkurt, e thiri prap me orë me vendosë, u ka dhu korekt, a vi, pa problem. Veç po më vynë një leje e komunës. Nëse ata ma vënojnë lejen, unë dëra me prit dhe sa të ma japin një përgjigje negative, që atë moment që ma japin përgjigje negative, e resja shorën e ki në grevurie, në qilë të hapër. E ki me një qanë për fjetje, nëse vesh një fesh, do të vishim dë fesh ma trash, edhe do të presë para deputetve që mi thonë që kjo që është e du të muzidh mundësisht para 17 shkurtit, që polis në parod, kur dalin aty me krenari, edhe që e bojnë marshimin, me dalit vesh me siguri, shumë e thjesht, është dhe shka që ju takën, me ligjë, është dhe shka që ju premtohet, që është momenti kur e thonë betimin para betimit që për Republikën e Kosovës që do të zbatojnë ligjet edhe Republika e Kosovës do të mja ofru kushtet optimale polisve. Për ndryshe po shohin alternativa qysh me ikë prej Kosovës për me shku me në fasadë Itali. Pra, për një profesioni që është me dignitet, që të përmbush, që të bën krenor, i rëndësishëm për shëshnin, po shkon, po përnën, dikon ku asë nuk një kërkosh edhe e bën një punë sa për sy e faqe, bjena automatikisht pasioni, është diçka që është dëmshme. E res, diri kur e kim plan, pavarësisht që nuk e kim këtë rast përgjigjen, diri kur dënë me vazhdu? Skenarin ma të keq, sa du më bënë shneta. Skenarin ma të mirë, po besoj që ishtë dash me u kry para shumë e shkurtit. Po besoj, unë do t'i lutën vazhdimisht deputetve, do t'i shkuj, gjithë dhe t'lume. Besoj që do t'vina do t'më takojnë, do t'munojnë me i bindë edhe fizikisht. Mirë, po skenarin ma të keq, diri sa du më bënë shneta, unë kumene që dy. Veç me uj, pa konsumu asgjë. Edhe ta shohim qëfar efekti po më rrinë. Besoj që ka me pas efekt madhë. Pse datën 17 shkurt? Sëpse është parat e pavarësis. Po du më parat me qenë polis të sigurum. Është simbolik. është 15 vjetori i pavarësis. është datë e rëndësishme për Republikën tonë. është qështje që i takon Republikën tonë. Pa dalim kush është deputet. Une po besoj që ke në nomenklaturë e deputetve kanë me zhjithë këtë problem. është dashë zhjithët moti. Nuk është zhidhë kjo, do të zhidhë gjdo kur që vi pasaj. Mirë, po sa ma shpejt që zhidhët, asë ma mirë dhe tjetë për polistanë. Nuk do të me paguat 2 eurëshin për kontrol, që kushtonë halëma shumë, financiarisht, edhe do të ndihën më të lërësuar, rezikën dhe të kemë prap njëjtë, prap do të balafashonë me plumat, kalashet e sulme ndryshme, prap do të bije me nejtë 22 dit në përpika kufitare, për me shtri, suverenitetin e Republikës sonë, prapë ne si popull do të solidarizohemi me ta, me që është qimë, me që
është... E vështirë. E vështirë. Cilat kanë qenë reagimet e kolegve, ish kolegve, në këtë rast? Unë i kështë shukë, shukë edhe shukë qëtë mijat, mm-hmm. sot i kam se ende më shukën si ish kolegë, ose kanë qenë shumë... Shukë, ata nuk e besojnë. Polici është një regullë, nuk e beson kur pa u bodi qka. Sa dushi premtëshin koeficient 120 euro për paga. Nuk e besojnë pa e po. Edhe këto, ata më shohin mu të dhëmë për pjekje, për nuk e besojnë pa e po. Pa u bo. Qëtë moment që bëhat polis besoj që do t'ja udin deputet venën, por ata e kam përgjithsin, ata e në thirur për fasus dhe të tyre, e ata do t'ja udin për ndera tyre, ata e në duke e bëha punën e mirë. Nëse bëhet ke punë, shela. Eris, faleminderit shumë që ishe bashkë me ne në studio dhe që e tregove gjithë këtë shqetësim që e ki për policinë e Kosovës, duke ditë që keni qenë. Faleminderit shumë edhe për juve, besoj që herën tjetër do të përnencohemi prej tendës. Po shpresoj. Urojmë dhe shpresojmë që të gjithat realizohen çdo që ju e keni planifikuar.